Rikthimi i çuditshëm i Partisë Demokratike në kuvend për buxhetin e shtetit duket se ishte pikërisht sinjali i një zhvillimi të ri pas rrëmujës që përjashtoi mbi 20 deputet nga seanca. Ai kërcim pindarik ishte pjesë e një agjende e cila u përqendrua tek një zhvillim i pritshëm vendimi i gjykatës kushtetuese për Sali Berishën, vendimi i cili siç doli ishte kundër tij pasi nuk ishte si shkonte ndryshe, e që do të kthehej në një precedent regresiv edhe për subjekte të tjerë që mund të jenë pjesë e hetimeve të prokurorisë speciale. Megjithatë, të gjitha antenat në Tiranë flisnin për një lirim të Sali Berishës, që duket se përdorën gjykatën kushtetuese si bluff. Lirimi i Sali Berishës ka ardhur si një artifis ligjor, duke u mbështetur në fazën që tashmë ai nuk përbën një problem për prishje provash, nga që dosja ka shkuar në gjykim e loja është hapur. Megjithatë, lirimi i tij ka krijuar një standard, një precedent që ka shumë mundësi të shpërndahet dhe të përdoret përkatësisht edhe me subjekte të tjerë nën hetim nga SPAK pra zyrtarë dhe politikanë të lartë. Nuk ka asnjë çudi që e njëjta gjë të ndodhë me Ilir Metën, sapo ish presidenti të moderoi pak gjuhën ndaj SPAK-ut e dosjat plotësohet edhe më tepër t'u afruar gjykimit, ndërkaq alibia e përdorur nga Sali Berisha dhe avokatët e tij se vendimi i gjykatës ka ardhur nga frika se dosjen e kanë çuar në Strasburg është e rrëzuar që në nisje, kjo pasi dosja në gjykatën e Strasburgut ka shkuar pas vendimit të kushtetueses për çështjen e masës së sigurisë. Strasburgu sipas të gjitha gjasave nuk do të marrë vendim për çështjen e masës së sigurisë. Gjykata Europiane e të Drejtave të Njeriut do të presë vendimin final të dosjes Partizan, e vetëm pasaj do të nisë një shqyrtim themeltar për të vendosur gjetjet e saj ligjore. Nga sot me vendimin e GJKK-s për Sali Berishën, mbrojtësit ligjor të gjithë zyrtarëve që ndodhen në arrest e ku dosja e tyre ka shkuar për gjykim do ta përdorin për ndryshimin e masës së sigurisë, pasi ky vendim ka krijuar një precedent që ka thyer, ka zbutur, ka braktisur të ashtu quajturin standard dragonian të SPAK-ut në lidhje me arrestin me burg si mas sigurie. Nëse shihet me kujdes ky standard që u vulos sot, ka kohë që ka nisur të zbatohet, e njeriu i rëndësishëm që e provoi ishte Evan Gjyshdako. E ka shumë mundësi që kjo metodë, pra hetimi në gjendje të lirë i zyrtarëve në nënhetim apo në gjykim, të hapet si vaj në lakra. E duhet pasur parasysh se akulli u thye pas amnistisë që miratoi parlamenti, u liruan një numër i konsiderueshëm zyrtarësh të arrestuar për shpërdorim detyra apo korrupsion. Me thyerjen e këtij akulli u krijua përshtypja se politika ndërhyn dhe i ka mekanizmat në kryqëzatën e fortë të SPAK-ut ndaj korrupsionit, SPAK-u për ta bërë më të qetë. Nëse kjo i ndodhe edhe Ilir Metos pra lirohet si Sali Berisha, atëherë mund thuhet me plot gojën se jemi në një fazë të re të luftës ndaj korrupsionit, ajo e ringritjes së të paprekshmëve që edhe pse në hetim apo në gjykim janë të lirë dhe të mundshëm për të menaxhuar politikën dhe bizneset, por mund të jetë edhe një kurth, madje një kurth i madh, pasi çdo veprim që bëhet tani nga adrenalina e lartë mund të ndikojë në procesin gjyqësor, procese të cilat së paku për Sali Berishën kanë për të qenë më shumë se një.